Deklarimi i pasurisë dhe priardhjes së saj tashëtutje do të bëhet në formë elektronike, gjë cila vlerësohet se do të rrisë transparencën dhe kontrollin. Komisioni për legjislacion sot miratoi projekt ligjin për Agjencinë kundër korrupsion dhe raportin për deklarimin e pasurisë. Nga ky raport u larguan pikat ku ishte parapar deklarimi i pasurisë për zyrtarët që nuk e kanë shtetësinë e Kosovës. Zyrtarët që se kanë shtetësinë e Kosovës nuk do t'jenë të detyruar të deklarojnë pasurinë dhe si të tillë nuk do të përfshihen në deklarimin e pasurisë. Për këtë çështje, Komisioni Parlamentar për Legjislacion miratoi raportin për deklarimin e pasurisë për zyrtarët që nuk kanë shtetësi të Kosovës. Në këtë kuadër u miratua edhe projekt ligji për Agjencinë kundër korrupsionit. E kemi shtyrë diskutim. E kemi shtyrë në grupin punuese dhe të gjitha argumentet janë dhënë. Përveç se është sponsorizuar, le të themi, në këtë përmbajtje nga Ministria Drejtësisë, thelbi është për mua, parandalimi është ideal më i lartë se sa luftimi, e gjithsesi e përmban brenda luftimin. Nga ana tjetër, opozita kërkoi sqarime derisa dha edhe rekomandime lidhur me pikat, ku kërkohej deklarimi i pasurisë për personat që s'janë shtetas të Kosovës. Se dikuni bjen në mend ndërkoh, diçka unë mendoj që kjo nuk është serioze dhe si tillë mendoj që çështja që na kanë ardhur tash në komision nuk duhet mi trajtu fare. Mendoj që propozimet që ishin edhe te deklarimi i pasurisë të personat që nuk kanë shtetësi të Republikës Kosovës fshihet mendoj. Do të ketë kontroll të plot të deklarimeve periodikisht, pra varësisht prej pozitës së zyrtarit publik dhe pozitës sa më të lartë që e ka, do të ketë, pra nuk do të ketë mos shart. Ky komision miratoi edhe projekt ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës, përmes të cilit synohet reformimi i këtij institucioni.